Drejtoria e Shërbimit Zjarfikës Bashkia Korçë në kuadrin e masave që ka marrë për shuarjen e zjarreve në këtë periudhë, ka përpiluar planin e masave të gatishmërisë së mjeteve dhe efektivëve. Sipas drejtorit të Shërbimit Zjarfikës në Korçë, Koco Cicko, në këtë periudhë dyjavore të muajit korik, me gjithë temperaturat e larta, nuk ka pasur vatra zjarri, kryesisht në pyje dhe kullota. Sipas Cickos, edhe qytetarët duhet të marrin masa nga ana e tyre. Qytetarët duhet të marrin masa kryesisht për zjarret në pyje dhe në kullote, sepse ato janë edhe më të vështirë për të menaxhuar nga ana jonë, kryesisht për në drejtim të shkuarjes në vendngjarje. Hatim të një ligji për mbrojtjen e zjarrit në tokat bujqësore, ata nuk duhet ndezin zjarr në periudhën prill në dorë, por mbetjet bujqësore ata duhet të ashtu të djegin ose që vjen zjarri në periudhën nëndor prill. Deri tash neve nuk kemi pasur zjarre, sidomos edhe mbas korjes të dëlashtave, për djegjen e mbeturinë atyre se që janë kashtat e mëra. Cicko Motej bën me dije se të gjitha mjetet janë në gatishmëri dhe kushte shumë të mira, të pajisura me të gjitha pajisjet, ndaj dhe i siguron qytetarët se kjo drejtori do të jetë në shërbim të tyre në kohë reale.